Pas 4 vitesh, Tetova do të zbukurohet sërish për festat e fundvitit. Këshilli Komunal ka miratuar rreth 1.5 milion denar për dekorimin e sheshit dhe bulevardeve Iliria dhe Ilinden. Ende nuk dihet nëse për natën e ndërrimit të motmoteve do të ketë koncert në shesh ose jo. I tërë bulevardi Iliria gjithësisht 70 shtylla ndriçuese do të zbukurohen dhe thuajse gjysma e bulevardit Ilinden. Gjithashtu do të ketë një breth në gjatësi prej 10 metrash në sheshin e qytetit. Do të ketë gjithashtu edhe 2 figura në shesh të qytetit ku do të mund fëmijët të bëjnë fotografi. Rreth rrotullimet në zonën qendrore të qytetit, gjithësisht 3 rreth rrotullime do të zbukurohen me ndriçim. Nuk kemi diskutuar për këtë pikë, deri tash ajo që dim është se dhe vetëm se është edhe ka fundi zbukurimi i qytetit, për këtë pjesë do të jeni të informuar mbi. Por edhe pse festat po ofrohen dhe zbukurimi i qytetit tashmë ka filluar, nga sektori i punëve të brendshme i Tetovës kërkojnë maturi dhe mos përdorim të fishek zjarreve. Alarmojnë edhe për përgjegjësinë ligjore në rast të shkeljeve me përdorim të pushkaliqeve pa njoftim paraprak të policisë. Sektori për punë të brendshme Tetovë dhe Departamenti i punëve të brendshme Gostivar ka intensifikuar masat dhe aktivitetet lidhur me personat të cilët merren me tregtimin e mjeteve piroteknike, pra të cilat shpesh herë tinë edhe të keqpërdorin dhe të lënë pasoja të rënda tek përdoruesit apo tek qytetarët, kryesisht e mosha më e re tek fëmijët. Krahasuar me periudhat e mëparshme, kemi një ulje të dukshme të përdorimit të këtyre mjeteve, të cilat më parë diheshte se përdoreshin gjatë gjithë muajit dhjetor, kurse tash vetëm java e fundit apo ditët e fundit të fundvitit. Kështu që shpresojmë që në të ardhmen edhe ky numër apo ky përdorim do minimizohet. Kështu që apelojmë deri tek qytetarët të shmangin përdorimin të këtyre mjeteve të rrezikshme, për arsye se kur të bëhet dëmi kthim mbrapa nuk ka. Po ashtu, nga Komuna e Tetovës njoftojnë se në bashkëpunim me Policinë e Tetovës do të shtohen edhe kontrollet e policisë në 2 bulevardet kryesore, Ilinden dhe Iliria, me qëllim reduktimin e shkeljeve në komunikacion dhe evitimin e krijimit të bllokimit të rrugëve me ardhjen e mërgjimtarëve. Apelojnë që të kehet kujdes me parkimet e makinave dhe shkeljeve në komunikacion, sepse patrullat e policisë do të shtojnë kontrollet nëpër qytet.